250 seancat e zhvilluara deri tani të procesit Dajti, më tepër se sa një çështje gjyqësore, i ngjan një betejë të drejtë për drejtë mes personit më të kërkuar të policisë shqiptare deri në 7 gushtin e vitit 2009, Dritan Dajti, dhe ish drejtori të operacioneve speciale me gradën drejtuesi i parë Arjan Muça. Betejë ndaj tyre duket aq domethënëse sa gati në çdo seancë Dritan Dajti nga banka e të pandehurit përpiqet të sjellë prova dhe argumenta në mënyrë që të akuzoj apo të fajsoj ish drejtuesin e operacionit të 7 gushtit 2009 si njeriu përgjegjës direkt për plagosin e ti, por dhe humbin e jetës së 4 oficerve të skuadrës o operacionit speciale dhe qytetarit Ledion Mara. Deri tani emisioni Jungle është përpjekur të sjellë fakte, prova dhe argumente për të provuar çfarë ka ndodhur në të vërtetë mes ditën e 7 gushtit 2009, kur Dritan Dajti i dha fund arratisë së tij 6 vjeçare, ndërkohë që 4 oficerë të skuadrës së operacioneve speciale humbën jetën në krye të detyrës dhe qysh nga ai moment trupat e tyre prehen në varrezat e dëshmorëve të kombit. Por një nga momentet më decisive të procesit që deri tani i ka kaluar të 250 seancat, kanë qenë seancat kur janë përballur për herë të parë qysh nga ngjarja e 7 gushtit i pandehurit Dritan Dajti dhe ish drejtuesi i operacionit Arjan Muça. Në pyetje përgjigjet e direkta mes tyre, trupi gjykues ka mësuar nga protagonistët kryesor se çfarë ka ndodhur, se si janë zhvilluar ngjarjet dhe pse kanë ardhur ato pasoja aq shumë të rënda, të cilat vazhdojnë të mbajnë peng si rradh ndonjëherë një proces i cili ka kaluar 4 vjet qysh nga momenti i fillimit të tij. Para gjykatës së krimeve të rënda, në një seancë me dyert të mbyllura, drejtuesi i parë Arjan Muça ka rrëfyer se si ra në gjurmët e Dritan Dajtit, njeriu që prej 6 vitesh ishte rënditur në listën e më të kërkuarve të Republikës së Shqipërisë. Dyshimet e policisë se si Dajti ishte i përfshirë në trafikun e drogës dhe se si u përgjua telefoniti. Para syve që nuk arrin të shpjegoj qartë, Arjan Muça u deklaroi gjykatëve se asnjëherë nuk ju vun në dispozicion grupi të tij rezultatet e përgjimit të numrit të Dritan Dajtit. Madje u vijua me punën pa patur mundësin për t'i përdorur ato. Ky detaj i deklaruar në procesin gjyqësor nga drejtuesi i operacionit të 7 gushtit hedh dyshime për kupolën drejtuese të policisë së shtetit, e cila ka patur akses jo vetëm të njoftohet se çfarë rezultate kishte arritur përgjimi, por edhe se cilët ishin personat me të cilët kontaktonte personi i shumë kërkuar Dritan Dajti. Në shkëmbimin e zjarrit që ka zgjatur për disa çaste, nuk jepet e saktë sa minuta, por që ka vazhduar për disa minuta. A ekziston mundësia që një person i vetëm, domethënë të shkëmbente për një kohë kaq të gjatë zjarr me trupin e policisë, duke patur edhe iden tjetër që nga kyrja e vendngjarjes më mbrapa ka rezultuar që shtrirja e saj është në një, domethënë nuk ka ndodhur thjesht në pozicionin ku ndodhemi ne, po të paktën edhe 50 apo 70 metra më tej. Faktikisht domethënë çaste kanë qenë, un po të them mund të ketë qenë 20 sekonda, gjithë historia domethënë mund të ketë ndodhur në 20 sekonda apo në 30 sekonda, për japim një me një koeficient sigurie 30 sekonda. Ajo që më shqetëson nuk është fakti që a ka pas mundësi që të qelloj 4 persona për një. Për mua e rëndësishme është, ndoshta do ta shikojmë dhe më vonë kur të marrim përballë aktet e ekspertimit. Mua më shqetëson fakti se si janë vranë policët, punësit e policisë. Në dëshminë e tij dhënë para gjykatës së Tiranës, në një seancë të zhvilluar me dyert të mbyllura dhe pa praninë e medias, drejtuesi i operacionit të 7 gushtit 2009, Arjan Muça, ka deklaruar si më poshtë. Kam qenë pjesë e operacionit dhe njëkohësisht kam qenë drejtues i këtij operacioni për kapjen e personit të shumë kërkuar Dritan Dajti. Në atë kohë kam qenë në detyrën e drejtorit të drejtorisë kundër krimit të organizuar pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit në departamentin e hetimit të krimit. Me sa kujtoj, ka qenë fillimi i gushtit, kur kolegë të strukturës time kanë marrë informacion për Dritan Dajtin, informacion që e lidhë atë me trafikun e drogës dhe na është vënë në dispozicion një numër telefoni që përdorej nga Dritan Dajti gjatë asaj kohe. Numri nuk më kujtohet me saktësi, por mbaj mend se kujt kompanie i përkiste. Meqense Dritan Dajti ishte person në kërkim
dhe me qenë se dolen informacione për implikimin e ti në trafikun e drogës, kemi kërkuar vëndin në përgjim të numrit telefonik, që si pas informacioneve përdorej personalisht nga Dajti, me qëllim për të marrë të dhëna të vleshme nga biseda telefonike dhe po ashtu në përmjet tyre të bëndim lokalizimin e vendodhjes ti, me qëllim arrestimin e ti si një nga personat më të kërkuar. Nga informacionet e përgjimeve telefonike, shpresonim që të ngushtonim dhe rrethin e personave me të cilët ai kontaktonte dhe nëpërmjet tyre të zbulonim bazën në të cilin ai strehoi. Në dëshminë e tij para gjykatës, Arjan Muça vazhdon të vejë pikpyetje në lidhje me faktin se pse rezultatet e përgjimit të telefonit të drejta ndajtit nuk ju vënë në dispozicion atij dhe skuadrës që ai drejtonte. Nuk kam pasur asnjë rezultat nga përgjimi i telefonit të drejta ndajtit. Dhe jo për shkakun se ky telefon nuk përdoret nga drejta ndajti, por edhe sepse në qendrën e përgjimit nuk përcol asnjë informacioni i vlefshëm. Jam munduar ta kuptoj pse ndodhi kjo punë. Por të gjithë shpjegimet që më bën kolegët, edhe sot e kësaj dite jam i paqartë se çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Do të deklaronte drejtuesi i operacionit të 7 gushtit 2009 Arjan Muça në gjykatën e krimeve të rënda të Tiranës. Duket paksa e çuditshme që njeriu i cili ishte përgjegjës kryesor për hetimin e një personi kaq të rëndësishëm si Drejta Ndajti, jo vetëm nuk ka patur akses mbi rezultatet e përgjimit të telefonatave të të kërkuarit, po ashtu nuk i është vënë as në dieni se cilët janë personat me të cilët ai kontaktonte ose së paku cilat kanë qenë zonat e identifikuara nëpërmjet antenave të telefonisë celulare përgjatë së cilave Drejta Ndajti lëviste në këtë periudhë. Drejtuesi i operacionit të 7 gushtit 2009, Arjan Muça, deklaroi para gjykatës se pavarësisht pengesave të mëdha që hasi në përgjimin e telefonit të Drejta Ndajtit dhe informacionit në lidhje me telefonatat e tij, ai zgjodhi një rrugë tjetër, duke synuar gjithmonë që të neutralizonte një person shumë të rrezikshëm siç e ka cilësuar ai. Mëtej dëshmia e Muças vijon. Megjithatë, ne kemi vazhduar punën tonë dhe kolegët kanë marrë informacion për një vend që frekuentohej nga Drejta Ndajti, i cili ndodhi konkretisht në Durrës, në zonën e plazhit, në një pallat pranë pistës Iliria. Unë kështu dita identifikoj atë vend. Pasi kemi marrë këtë informacion bashkë me kolegët, kam përshtypjen se duhet të ketë qenë një natë para operacionit, kemi shkuar në vend, kemi bërë një rikondicion të zonës, kemi parë konkretisht ku është vendi dhe si mund t'i vendosim trupat në atë zonë ku mendoj se frekuentoi nga Drejta Ndajti. Gjatë dëshmisë së tij, Muça deklaron se informacioni për vendodhjen e Ndajtit e ka marrë vetëm një ditë para se të realizoi operacioni, pra në datën 6 gusht të vitit 2009. Dhe sa po ka marrë informacionin, ai së bashku me dy drejtues të skuadrës operacioneve speciale ka shkuar më njëherë në vendin ku ishte informuar dhe ka parë nga afër zonën në të cilën mendohej se lëviste Ndajti dhe janë përpjekur të gjejnë mënyrën se si do ndërhyjnë për ta neutralizuar Ndajtin apo dhe personat që e shoqëronin atë. Në deklarimet para gjykatës, këtë situatë Arjan Muça e shpjegon kështu. Kam qenë me dy kolegët, Indiri Fatosxhani, i cili në atë kohë ishte shefi operacioneve speciale nën varësinë e drejtorisë së krimit organizuar dhe AK, shef i njësisë i agjentëve në mbulim dhe të infiltruar. Besoi ka qenë mbrëmje. Qëllimisht e lam në atë kohë sepse nuk donim të binim në sy. Kemi parë vendin dhe jemi kthyer sërish në Tiranë. Jemi përpjekur të veprojmë natën në mënyrë që të mos diktoheshim dhe të mos i lini mundësi personit të kërkuar të informojë për lëvizjet tona. Fatosi u ndalua sepse jetonte në Durrës, ndërsa unë dhe oficeri me inicialet AK jemi kthyer po atë mbrëmje në Tiranë. Të nesërme, në mëngjes, në datën 7 gusht 2009, kemi bërë planin e operacionit, kemi mbledhur njerëzit pjesëmarrës në këtë operacion, kemi bërë instruktazhet përkatëse. Fillimisht, kemi mbledhur njerëzit e njësisë teknike të cilët kanë për detyrë suportimin e operacioneve me pamje audio dhe video. Më pas, kemi dhënë detyra njerëzve të njësisë në mbulim dhe në fund kemi mbledhur njësinë e operacioneve, njësinë e goditjes, si dhe njësinë e vëzhgimit. Të treja këto grupe kanë marrë instruktazh të pavarur nga njëra tjetra. Grupin e njësisë teknike e kanë pajisur me foto të Drejta Ndajtit.
teknisia teknike ka qenë i ngarkuar oficerim inicialit PH. Teknisia e agentit mbulim kanë qenë të ngarkuar dy oficer, ndërsa teknisia e vëzhgimit dhe goditjes kanë qenë i ngarkuar një oficer tjetër si shef njësia. Në të gjitha instruktazhet, me të treja grupet pjesëmarrëse në operacion, ka qenë i pranishëm dhe shefi i sektorit Fatos Gjani. Grupi të njësisë teknike i është dhënë detyrë që me një kombinacion të gjejë një banesë me qira në pallatin ku mendohej se strehohej dritandajti dhe aty të montonte pajisje ose video. Kaq ishte detyra e tyre. Grupi të agjentëve në mbulim i është dhënë detyra të mbulojë një perimetër të caktuar në zonën ku mendohej se frekuentohej nga dritandajti, duke përdorur mbulim që ata e konsideronin më të përshtatshëm për ambientin me qëllim për të konstatuar fizikisht dritandajtin dhe për të orientuar trupat e tjera që kishin për detyrë të arrestonin atë. Grupi të njësisë së tretë të vëzhgim goditjes u është dhënë detyra që të vijojnë në operacion me të gjitha pajisjet që kishin në dispozicion dhe për vetë rrezikshmërinë që paraqiste personi që do të arrestohet të vepronin në mënyrë të disiplinuar duke zbatuar të gjitha urdhrat sipas hierarkisë. Mëtej, gjatë deklarimeve të tij, Arjan Muça ka shpjeguar se cilat ishin pajimet me të cilat efektivat e njësisë operacione speciale ishin pajisur mëngjesin e 7 gushtit 2009 për të arrestuar dritandajtin. Sipas dëshmisë së tij, ata kanë qenë të pajisur me pistoleta të kalibrit 9 mm automatik, pranga, elektrik dore, antiplum, xhaket fësh-fësh me mëshkrimin policia. Armatimi që ka qenë e pajisur kjo njësi është armatimi standard që përdor dhe që jepet nga drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit. Pistoleta të tipit beret 9 mm, Kalashnikov, si dhe automatik të tipit MP5, po ashtu të kalibrit 9 mm. Megjithatë, pavarësisht faktit se trupat e njësisë operacione speciale duhet të ishin të pajisur me këto mjete, mbas aksionit ka rezultuar se asnjëri prej tyre nuk ka patur pranga me vete. Dhe kjo skenë në dukje qesharake ka bërë që personi i cili akuzohet se ekzekutoi 4 oficerët e njësisë speciale, në vend që të prangosej me pranga, u prangos me kabull që u gjet rastësisht pranë vendit të ngjarjes. Në deklarimet e tij para gjykatës, Arjan Muça rrëfen. Pasi janë bërë instruktazhet, dy njësit, ajo e teknikës dhe agjentëve, janë nisur për në Durrës me qëllim për të realizuar detyrat e tyre. Bashkë me ta janë nisur dhe Fatos Gjani dhe oficeri inicialit AK, meqense ishin më të ambientuar me terrenin dhe për të orientuar njësin në lëvizjet e saj në terren. Besoj se rreth orës 13, nuk di të them më sakt, jam nisur edhe vetëm në Durrës, së bashku me njësit e vëzhgim goditjes. Ne komunikoni me telefon, radio, si pas rastit, por u kam dhënë urdhër për të nisur në drejtim të Durrësit. Unë kam shkuar vetëm, nuk di të them me saktësi nëse skuadrat e vëzhgim goditjes arritën para meje apo unë arrita para tyre. Kam shkuar për tek vendi ku bëi fjalë që vinte her pas here dritandajti. Kam lënë rrugën kryesore për të shkuar më në thellësi të vendit. Nuk jam futur tek thesa e parë djathas, por kam lënë rrugën kryesore duke u futur tek thesa e dytë. Kur kam shkuar aty jam kryqëzuar me makinën Touareg në të cilën ndodhej dritandajti. Njoftim të cilin ma kishte dhënë gjatë rrugës me telefon personat e njësisë së agjentëve që ishin në terren dhe kishin shkuar përpara meje. Kishim informacion paraprak se dritandajti lëvizte me makinë tip Touareg me targa tuaja. Për saktësi nuk e dinim targën e tij. Forestrada ishte me ngjyrë të errët dhe dinim që dritandajti qëndronte gjithmonë në sedilin e pasme të Touaregut. Tipin e mjetit e dinim që ishte Touareg, dinim targën e huaj, por pa e specifikuar atë me numra dhe shifra. Gjatë rrugës, njëri për oficerëve të grupit të agjentëve më ka marrë në telefon dhe më ka njoftuar se Touaregu është këtu. I referoj makinës që përdore nga dritandajti, ndërsa vendi i referoj pozicionit ku ishte vendosur oficeri i cili më njoftoi. Më ka thënë në telefon se makina është këtu. I kam dhënë porosi të mos e humbi nga syt derisa të vinë forcat e tjera për ta mbajtur më shumë në kontroll. Bëj fjalë për 5-7 minuta kohë. Në kthesën e dytë jam shkëmbyer me makinën ku mendoj se ishte dritandajti. Sqaroj se kthesa e parë është kthesa në drejtim Ura Dalani Kepa, kthesa ku kalon rrugën kryesore për të futur në drejtim të plazhit. Pas kësaj kthese është një rrugë drejt rreth 560 metra dhe aty ndodhet kthesa e dytë. Në këtë kthesë jam kryqëzuar me makinën ku mendoj se ishte dritandajti, e cila vinte me drejtim lëvizje nga plazhi për në rrugën kryesore. Unë kam vazhduar rrugën drejt makinës Touareg,
ndërsa Toreku ka vazhduar drejtimin e tij. Ka marrë në telefon dhe të ndjerin Altin Dizdari, i cili ishte duke qëndruar në atë pozicion që unë e përsaktova si kthesa e parë dhe i kam thënë që po vjen Tuaregu, mundohu të mos e humbasësh. Këto janë termat që ne i përdorim me njëri tjetrin dhe nuk besoj se është e vështirë për të kuptuar të mos e humbim nga sy. Altin Dizdari më është përgjigjur se e ka kuptuar porosim time dhe se e kishte para syve lëvizjen e Tuaregut ku ndodhi dritandajti. Unë kam vazhduar rrugën drejt për të gjetur një vend parkimi në mënyrë që të parkoj makinën time me të cilën po udhëtoja. Jam njoftuar që makina tip Touareg po kthehej prapë nga drejtimi i cili kishte dalë në fillim. Më sipër e përcaktova se doli nga plazhi për në rrugën kryesore. Me sa më kujtohet, Altin Dizdari më ka njoftuar se makina po kthehet. Pas kësaj bisede kam hyrë në kontakt me shefin e sektorit Fatos Xhanin, i cili tashmë po e shihte makinën dhe më raportoi se makina ka ndaluar, madje është parkuar. Fatosi kam përshtypjen se komunikonte edhe me radio me shërbimet e tjera. Më ka thënë përveç faktit që makina është parkuar dhe se dritandajti ndodhe brenda saj në sediljen e pasme. Më ka bërë me dije se makina është ndezur dhe mund të lëvizi nga momenti në moment. Gjithashtu më ka thënë se jemi në pozicion shumë të mirë për ta goditur. Pas këtyre sqarimeve, u kam dhënë dritën jeshile për të vepruar. Në këtë kohë ka qenë fiks momenti kur unë gjeta një parkim aty. Kam zbrit nga makina dhe jam nisur për të afruar rreth vendit ku bëj fjalë se ishte parkuar Tuaregu i dajtit. Meqense unë nuk kisha radio dhe për të mos u bër pengesë për të digur operacioni, kam devijuar rrugën e drejtë tek vendi ku ishte parkuar makina dhe kam marr djathllas, aty ku është një rrugë e cila të nxjerr afër erës së plazhit, me qëllim për të afruar nga mbrapa vendit të ngjarjes. Duke patur parasysh orarin kur ka ndodhur ngjarja, vendin ku ndodh ngjarja, që është një zonë pushimi, zonë plazhi, një orar që ka shumë lëvizje, ka shumë qytetar, dhe duke patur parasysh mënyrën se si është bërë ndërhyrja e trupës në vend ngjarje dhe po ashtu pozicionimi i tyre, e krahasuar ata me aksione të tjera të mëparshme apo me ato me parametrat dhe standardet që parashikohet për një operacion policor të një vështirësie të lartë. Si ju duket domethënë mënyra e organizimit, e veprimit dhe më pas e zbatimit të një plani që më shumë duket improvisuar aty për aty sa duket një gjë organizuar mirë. Tashi nëse do ta marrim profesionalisht. Në rastin që po diskutojmë nuk bëhet fjalë për lidhje. Që këtit mund t'i vëmë një emër operacion policor. Farë. As nga pikpamja e dokumentave, dokumentacionit, as nga pikpamja operacionale në kuptimin e veprimeve apo mos veprimeve cilët kanë kryer punojësit e policisë, duke përfshirë këtu dhe drejtuesit. Në atë moment që kanë ndodhur ngjarja, këtu ka qenë zonë, një nga zonat më të populluara. Dhe po të shikojmë dhe nga vendi i ngjarjes, thjesht ideja që këtu mund të krijojë një operacion që në momentin e parë, jo kur u bë, po që në momentin e parë që të vihet, shikoj këtu ka qenë vetëm me makina. Domethënë pafund të dy kratë rrugës kanë qenë parkuar, domethënë kanë qenë të bllokuara me makina. Gjë që do të thotë që ka qenë një nivel shumë i lartë i lëvizjes së njerëzve. E dytën kuptimin operacional. Nuk mundet dot kurrësi që finalizimi i një operacioni ose i një plani të bëhet pikërisht në këtë vend. Sepse ishin të gjitha mundësitë, përderisa makina kanë 20 minuta. Ishin të gjitha mundësitë që ashtu siç ndodhi këtu mund të kapin një vend tjetër, mund të realizojë edhe në një rrugë tjetër ose pjesa tjetër që më shqetëson më shumë është fakti që dhe aktet, plani operacionit që është bërë nuk është ai plan që do të thonë ato çfarë pikash janë përcaktuar. Në plan nuk janë realizuar të gjitha, sepse këtu mendoj që do vendoseshin vëzhgusit, do vendoseshin kamera, aktivizoheshin punojës policie të infiltruar, pra ishin një sër detyrash në plan dhe në fund fare ishte realizimi operacionit në formë në arrestimit apo neutralizimi, janë pjesë që i takojnë pasaj dinamikës, se si zhvillohet dinamika. Nëse do t'i referojmë të gjithë operacioneve që janë kryer historikisht të paktën gjatë kohës
qoftë në dy sistemet, edhe ke i komunist dhe ke post-komunist. Asnjë operacion nuk ka ndodhur historikisht në polici në këtë formë. Çfarë do të them? Nuk ndodhte kurrë. Për shembull me RNN kam kry ose me 326 në atë kohë ka krym nuk ka ndodhur kurrë që forcat speciale të vinin pa plan vendosjen, pa detyrat e përcaktuar të gjithë secilit. Në çdo cep kemi, domethënë ka qenë kohë lufte dhe në çdo cep kishte një emër. Sokoli është këtë cepi atje. Tjetri është atje, tjetri është atje, tjetri. Kush do jetë ke makina? 2, 1, asnjë. Por çdo cep dhe çdo vend rruge kishte një emër. Por një nga elementët që ka befasuar gjatë dëshmisë së Muçës para trupit gjykues ka qenë fakti që një numër mjaft i vogël i efektivave dërtuar për ti e njihnin fizikisht dritandajtjen. Madje, kur ai shpytur nga prokurori nëse e njiste personalisht dritandajtin, Muça u përgjigj në këtë mënyrë: unë fizikisht nuk di ta kem parë ndonjëherë, por njoja ishte nëpërmjet fotografisë që dispononte policia si personi shpallur në kërkim. Sapo kam bërë ca metra, kam dëgjuar krisma armësh. Kam dëgjuar krismat e para, kam zituar hapin. Normalisht është instinktive kjo punë, por krismat kanë vazhduar dhe kanë vrapuar për në drejtim të vendit ku ishte makina e dajtit. Kur jam afruar afër vendit ngjarjes, rrugës në vrapim e sipër, kam nxjerr armën që mbaj me vete, të cilën e mbaja në dorë dhe jam afruar drejt vendit ku vinin krismat. Në momentin që kam hyrë në rrugicën ku dëgjoheshin krismat, në rrugicën që të çon tek vendi ku ndodhej tuaregu i dajtit, aty kam parë në një distancë afër si 7-8 metra, për herë të parë një tëndime në kontakt vizual dritandajtit. Ai po vinte me vrap, me armë në dorë, në rrugicën që të nxjerr në drejtim të rrezës së plazhit, ndërsa unë isha në krahun e kundërt të tij, në drejtim nga rrëra e plazhit drejt brendësisë rrugicës. Por ndërsa Arjan Muça ecet drejt dritandajtit, madje ball për ball me të, ka patur mundësi të shikoj edhe disa nga efektivat e tij, të cilët ishin duke përpjekur të arrestonë personat që ishin konstatuar në shoqërinë e dajtit. Për më tepër, ai ka fiksuar edhe momentin kur njëri prej efektivave të forcave speciale ishte gati duke arrestuar personin e katërt, pikërisht atë person i cili nuk është gjendur kurrë dhe nuk është identifikuar se cili është dhe për çfarë arsyesh ai ndodhi në vendin e ngjarjes.